Fasadat e pallateve përgjatë rrugës Sedi Durham në Shkodër janë kthyer në një problem serioz për qytetarët. Shumë prej tyre ndollen në gjendje të amortizuar, duke krijuar jo vetëm rrezik për kalimtarët, por edhe një pamje të shëmtuar që dëmton estetikën e qytetit. Banorët e zonës shprehen se ndërhyrja urgjente është e domosdoshme. Duhet me i lyhe, po jo me i lyhe për propagandë partijake. Duhet me investuar shteti, mendojmë me ik edhe dekunit me i marrë me ik jashtë vendit. Kush ka më ndërhyn? Të vdekurit? Është e nevojshme më ndërhy, po nuk ndërhyn. Këtu ka mbaruar gjithçka. Këtu duhet me ik gjithkush. Rinia ka ik, njerëzit kanë ik. Këtu s'ka shpresë. Po, afërmendsh po. Po, kur të vi rrava. Po doj kanë të mira, doj palër, ja aty është shtëpia palër, kjo këto palër. Janë dorë të bashkisë. Patjetër, por të shtetit janë shumë e nevojshme. Ndërhyrja në këto pallate nuk është vetëm një masë estetike, por një nevojë e domosdoshme për sigurinë e banorëve dhe kalimtarëve. Qytetarët presin që masat të merren sa më shpejt për të kthyer rrugën Sedi Durham në Shkodër në një zonë të sigurt dhe të bukur për të gjithë.